Unisën nga Prishtina e destinacion e kishim Prizrenin. Ekipet e ketë si ditën e filluan me aksion në qytetin e Prizrenit për t'i shkyqur nga rjeti elektrik konsumatorët që janë të kyqur ilegalisht. Intervenimi paru bën në një lokal afarist. Konsumatorin e fjall e ka një sorin smart të nxitur maja shtyllës, i cili është i shkyqur për bërsh ndoj kecit, dhe ekipa kontrolës gjatë verifikimit të ky konsumator komercian ka vërejtër se ky konsumator ka nashkaluar një sorin elektrik me një kabull ilegale, që të tëtë krejt energjia se është duke u shpenzuar në këtë objekt, është duke u vjedhur. Aksionet të ngjashme nga keci kove të fundit janë shtuar. Keci ka intensifikuar së fundi aksionet për kontrol të keshpërdëruesit e mundshëm të energjisë elektrike, vetëm për gjatë 6 mujorit të partë të këti viti, pra për periude njanar qëshor të vitit 2023, në mbarë Kosovën, keci ka realizuar mbi 25.000 kontrole të tila. Mirë po, veç shkyqeve. Nga keci kam bërë të ditur se një numër i lartë i konsumatorve do të përballen edhe me organet të drejtësisë. Në 6 mujorin e partë të këti viti, pra për periude njanar qëshor të vitit 2023, keci ka dorëzuar në gjykatat përkatëse të Kosovës më shumë se 1 milion të rasteve të keshpërdorime të energjisë elektrike. Veç Prizrenit, aksioni vazhdoi edhe në Suharek.